Bashkas nga ngjarja e rënd që regjistrua në Astir, do diskutojmë tani për sigurin në Banesa. Ne kemi ftuar në studio Zotin Isidor Koti, që është administrator. Zotin Koti, përshëndes, faleminderit. Mirëmëngjesi, mirë se u gjeta. Unë marë shkas të shtoj këtu një detaj interesant për parë se të kalim të ngjarja që duket se ka një neglijencë të madhe për jetën njerëzore. Kam parasysh faktin që për shembull edhe për rastin e Tërmetit, ndonë se pati shumë të shoqëruar mënyrën si u bën ndërtimet etj. Nuk pati një të dënuar. Sa mbahet përgjegjësi në Shqipëri kur gjërat shkojnë keq dhe kur rrezikohen jetët njerëzore, si në rastin e fundit me ashensorin? Së pari më lejoni që publikisht shpreh urimet për një shërim sa më të shpejtë të lënduarve, të cilët sigurisht përveç se janë të tronditur, kanë tronditur edhe ne si opinion publik, sepse të gjithë jemi qytetarë që dalim në mëngjes ose kthehemi mbazitën nga puna nëpërmjet ashensorit të cilin e përdorim në shumicën e rasteve për të shkuar në banesë apo për të dalë prej saj. Çështja është që për arsye të dinamikës së jetës, ne ndonjëherë disa elementë që i quajmë të thjeshtë ose ndoshta të parëndësishëm mund të bëhen shumë problematik. Edhe kjo ndodh edhe me ashensorin, i cili konsiderohet se një mjet transporti, por nga ana tjetër edhe ka shumë rëndësi për sa i përket sigurisë së jetës sonë. Sigurisht jo kushdo mund të merret me këtë çështje. Janë institucionet përkatëse të cilët kontrollojnë problematikat. Janë njerëz të posaçëm, siç është administratori i pallatit apo tekniku i ashensorit, të cilët mbajnë përgjegjësi ligjore, por sigurisht morale, sepse tek e fundit nuk është thjesht një çështje ligjore. Kjo është një çështje që ka të bëjë drejt për drejt me një interes madhor publik. Dhe kur bëhet fjalë për jetën e njeriu, ne nuk në intereson asë ligjin, ma dje në njerë, sepse tek e fundit jeta është më rëndësishme se çdo gjë tjetër, se çdo lloj regulatori. Ajo që mua më shqetëson në këtë histori nuk është thjesht një ngjarje, e cila mund të jetë aksidentale, dhe as pak e qëllimshme, jam i sigur për këtë, dhe nuk besoj se është neglijencë. Por ajo që më shqetëson është që ne përpiqemi të rendim se kush është fajtori, dhe hajta dënojmë atë, që të bëjmë shembull në mënyrë që të tjerë të kenë kujdes. Mua më shqetëson realisht fakti që nuk funksionojnë gjithë mekanizmat zinxhir. Që do të thotë, nëse do të ketë një bashkëpunim dhe një bashkërendim të gjithë faktorëve, që nga institucionet së pari, ligjzbatuese, por dhe deri tek tekniku më i thjeshtë i ashensorit, i cili nuk do të shkojë aty për të pirë një kafe, pastaj për të bërë një grasatim të ashensorit dhe për të ikur në shtëpi, por duke respektuar gjithë agendën e mirëmbajtjes së ashensorit në aspektin teknik, siç funksionon kudo në botë, ku shkon dhe tekniku, shkon dhe përgjegjësit i teknik, inxhinieri i cili firmos në fund, dhe më pas kjo pasqyrohet edhe në institucione. Pra ka një rregullore të posaçme. Sigurisht. Këtu për fat të keq nuk është se, siç u thash, ekziston ky zinxhir rregullator. Dhe zgjohemi nga gjumi, nga jo lloj letargjie që na zë të gjithëve pa përjashtim, atëherë kur ndon një aksident. Unë ju kujtoj që para 4 vitesh në zonën e Freskut ndodhi një ngjarje edhe më e rënd, ku një grua humbi jetën, nëse ju kujtohet, për shkak se u dogj ashensori. Dhe ky rast tjetër ishte për fat të mirë pa pasojë të rënda në të lënduar, por filloi të shqetësoj jo pak njerëzit. Tani me të drejtë, mund të jetë. Është normale. Tani fillojmë të gjejmë arsyet. Arsyet, unë ju thash që janë të shumta, por ne së pari duhet të shikojmë te vetja. Kur them duhet të shikojmë te vetja, jo thjesht është administratori i pallatit, i cili ka përgjegjësinë e tij sigurisht, apo tekniku i mirëmbajtjes, edhe hajde ti marrim edhe ti ekzekutojmë ligjërisht. Çështja është që edhe ne si banor duhet të jemi më llogari kërkues ndaj këtyre instancave. Duhet jemi më korrekt ndaj kontratës që kemi lidhur me këtë administrator apo me këtë firmë. Pra, ne duhet të fillojmë të kuptojmë jo thjesht me ndërgjegje, por dhe të paguajmë detyrimet tona. Në shumicën e rasteve, siç është qoftë rasti i Freskut apo dhe i pardjeshme në Astir, njerëzit pa i paragjykuar kurse si
janë neglizhent ndaj detyrimeve të tyre. Pra, po ti marrim, ti analizojmë të gjitha, vit e konkluzionit që të gjithë jemi nga pak fajtorë. Kjo ngjarje në fakt na zgjon, ju thatë vetë, na nxjerr nga i gjumi letargjik, por ju na përmend dy ngjarje, të cilat do na bëjnë të mendojmë nëse kjo ngjarje mund të përsëritet. Sa janë gjasat që ne mund kemi një tjetër incident nga pakujdesia qoftë e banorëve të pallatit apo nga instancat e caktuara ligjore. Unë jam i bindur që nëse një pallat administrohet mirë dhe ashensorit i kryen shërbimet, nuk mund të ndodhin ngjarje të tilla të rënda. Sigurisht mund të ketë aksidente, nuk kurojmë kursesi, por është njësoj si një makinë që ti ja ke bërë gjitha shërbimet, sepse është mjet transporti. Mirë po, në mënyrë të paparashikuar, e lë motori i rrugës. Një fenomen i tillë mund të ndodhi edhe ashensori. Por kjo nuk do të thotë që ai nuk duhet kontrollohet ose duhet neglizhohet, për shembull një në 3-4 muaj, jo. Ka një rend shërbimesh që kryen çdo muaj. Kontrollohet motori, kontrollohen kavot, frenat, e të gjithë elementet përkatës. Ai që është teknik e di shumë mirë, që është inxhinier dhe kontrollon e di shumë mirë dhe në një farë mënyrë parashikon. Në rastin konkret që u tha se janë kavot, por nuk e di si do dalin nga hetimi, kavot nuk dëmtohen sot për nesër, po ka një proces të gjatë. Dhe nësa dëgjova nga mediat, problemi këtij ashensori ishte prej kohësh i neglizhuar dhe i pa kolauduar. Kështu që unë mendoj dhe njerë për të mbyllur si mesaj që duhet të bashkëpunojmë dhe institucionet dhe personat që marrin përgjegjësi për të ndjekur problematikën e mirëmbajtjes pallateve, sidomos të ashensorëve, por edhe njerëzit duhet të jenë më të ndërgjeshëm dhe të përgjegjshëm që kur shkojnë në pallat nuk kanë vetëm drejta, por dhe detyrime. Zoti Koti, unë të falenderoj edhe njëherë që ishit në studio. Edhe unë ju falenderoj.